Kjo është një dele që ka humbur që shumë vite në mal që askush nuk ka mujtër me gjithë deri tani. Pastaj këtu e kanë gjithë disa persona dhe në tuaj po se sa ju ka rritur leshi i soj. Me të vërtet, kjo është shumë e rëndë për to. Vetëm shikoni se si duket. Pastaj këta persona e kanë kapur dhe e kanë qethur, ku ja kanë hekur të gjithë dhe më thonë leshin e soj dhe këta është shumë happy.